Bravo, falenderojmë elektrikun që na solli dritat ose sheja. Po, jepja. Ka humur një kartë identiteti se këtu asnjë gjë nuk humb në fushalie. Këtu çdo gjë është me ndeshmëri. Amarildo Qela ka humur kartën e identitetit. E ka këtu të sigurt të unë. Amarildo Qelo ka humur kartën e identitetit. Do të kursej kohën edhe 10.000 lekshin. Amarildo Qelo, është tu? Edi Bruka ka shënuar gol Edi Bruka. Duar të kiti për Edi edhe momenti me shti gol! Gol 2-0 për skuadrën e Afcile. Andi Sula ka bërë gol. Andi Sula, duar të kitje për futbolistin e rrezikshëm. Toska, i ri, ka rilindur Toska. Sokol Kushta në fushalie. Dhe Sula këtu ka shënuar. Trajneri shqetësuar Sabri Gjoni, është shumë i shqetësuar për rezultatin, sepse janë 2-0 në dizavantazh skuadra e tij, por ai është altruist, unë e kuptoj, Sabri Gjoni i ka porositur këta djemë që sot luajnë fair play me fëmijë që vinë nga Tirana, i falenderojmë gjithë që na kanë ardhur. Kjo është ndeshja më e bukur, më emocionuese. Mos bën xhelos as Sukfi, as Trenishat, as Arasi, as një nga ju. Kjo është ndeshja më e bukur e kësaj dite. Se këtu luajnë zemrat në fush. Shikoni që bo, shikoni, një sulm i rrezikshëm nga krahu i djathtë. Topi brenda zonës, të shohim, një moment i vështirë gol! 3-0. Franci, ka bërë gol Franci, këta janë të papërmbajshëm, këta që kanë për finalet botërorit jo për këtu. Bravo, bravo. Jare trajneri, shumë i kënaqur trajneri, je i lumtur, është shumë i lumtur. Po, Zeni, ka një sinjal nga Zeni, po? Okej. Ka shënuar ekipi Sabri Gjonit. Ka shënuar Arasit, 3-1. Ka shënuar ekipi Arasit, është ngushtuar diferenca në 3-1. Tani mund të flasish Zoj. Jam një non me fëmijën me Afcile.